Zekerias alayhi salam, profeti I shpresës dhe besimit. A dini ju kush ishte Zekeria alayhi salam? Ai ishte një profet I dërguar nga Zoti dhe ai kishte një shpërblim të madh. Ai ishte kujdesur për Meriemi dhe birin e saj, Isa alayhi salam. Por a dini se Zekeria I kaloi shumë vështirësi dhe sfida? Si mund ai të kishte një fëmijë pas kaq shumë vitesh dhe të kaluar pa pasur asnjë pasardhës? Le ta zbulojmë bashkë. Zekeria dhe lutja për një fëmijë. Zekeria ishte një njeri I vjetër, I shtrenjtë dhe I devotshëm. Ai kishte shpërblyer besnikërisht për Zot, por I kishte kaluar shumë vite pa pasur një fëmijë. Ai e donte shumë pasardhësin dhe kjo ishte një ëndër e tij për të pasur një fëmijë që do vazhdonte misionin e tij. Prandaj ai lutet sinqerisht te Zoti. I thot: O Zoti im, më jep një pasardhës, pasi të mos kam fëmijë, tani që kam shumë vite dhe jam shumë I vjetër. Ai lutet me besim dhe Zoti përgjigjet. Lajmi I beqarisë dhe fëmijës. Një ditë te Zekeria erdhi një lajm I pabesueshëm. Një engjëll erdhi dhe I tha: O Zekeria, Zoti do t'ju jap një djalë dhe emri I tij do të jetë Yahya alayhi salam. A mund ta besoni? Një njeri që është shumë I vjetër do të ketë një fëmijë. Por engjëlli I tha: Kështu do të jetë, sepse Zoti e do atë. Kur ai vetë do diçka, ajo ndodh. Ajo ishte një mrekulli dhe Zekeria pranoi me besim të plot fjalën e Zotit. Zekeria dhe të paturit e shenjtërisë. Kur Zekeria dëgjoi lajmin e birit për birin e tij, ai nuk gëzua vetëm për veten e tij, por për misionin që ai dhe djali I tij do të kishin. Zoti e mbushi atë me besim të palëkundur dhe me shpresë të fuqishme. Ai e priti djalin e tij Yahyan me dashuri dhe besim të plot, se ky fëmijë do të ndihmonte njerëzit të kuptojnë vlerën e besimit dhe drejtësisë. Mësime nga historia e Zekerias alayhi salam. Kur mos humni shpresën te Zoti, ai mund të bëjë mrekulli në momentet më të vështira. Lutja më e sinqertë është arma më e fuqishme që mund të kemi. Besimi në Zot është gjithmonë shpërblyer edhe kur duket e pamundur. Historia e profetit Zekaria në nxit të përmendim shpesh Allahun, sepse vetëm përmendja e tij sjell qetësinë në zemra, rehatin në shpirtra dhe pastrim nga gabimet dhe mëkatet. Kur Zekeria alayhi salam pas se Meriemës I vinin ushqime të ndryshme nga Allahu, ai më njëherë ju lut për fëmijë. Edhe ti mund të lut Allahun sepse ai gëzohet kur ne I lutemi. Allahu vepron ashtu si dëshiron, po u vër nga ndonjë arsye. Ai dha Zekarias fëmijë në pleqëri. Ai është I fuqishëm dhe asgjë nuk mund të e ndalojë me veprat e tij. Të mençurt I luten Krijuesit e plot fuqishëm për pesardhësin të mirë dhe udhëzojnë që do të ardhurojnë sinqerisht dhe do të përhapin virtyten e mirë. Lutja e bërë me zemër të pastër dhe me gjuhë të sinqertë është me pranë pranimit. Lutja e Zekerias alayhi salam. Zoti im, falma edhe mua nga ana juaj një pasardhës të mirë. Vërtet, ti je dëgjuesi I lutjes. Bëja edhe ti këtë dua.